Prapë mirë, sikur të dashur të emisionit të mrekullueshëm, vetëm të mrekullueshëm se na shtave si u dhejë cilë, prapë me knasit madhe ju prezentojmë Shahirat nga Mitrovica. Prapë, si çdo shtunë dhe sonte, do të kalojmë çastet këndshme në Shahira që vërtet po na begatojnë edhe emisionin tim dhe gjithkohë ku janë vënë te televizionit të Vëllapi, pra do ta përcillin nga këtu deri në Amerikë. Edhe njëherë falënderit shumë nga këta kolegë dhe shokë që me knasi na kanë pritë dhe jemë mosafirë të tyne. Këta jënë grupi Shola, pra Halil Istrefi, pasin Halil e kom ofër qëtu, Ismet Rashani, Sadik Fazliu dhe Faik Latifi. Me Faik unë shpesh jemi bashkë pra, me grupe tira, pra gjendime në shoqatën, artistave të folklorit oda shahirave në Mitrovicë. Pra, i falenderojmë edhe njëherë, ta mishë dhe shokë, njëherë i përshëndesëm në mesin tonë është edhe shoku im, shoku jonë, tha edhe gjithë Kosovarëve, Halit Baranin, që përshëndesën nga zemra, gjithashtu është edhe Besim Beka, besimi ti thonë mirë mroma, falenderit si nga ka respektua, Bleri Mehollin, shok dhe aktor, sigurisht dhe një intelektual një shokimi, dhe Gzim Alushin, pavarësisht që së këtu e përshëndesim nga zemra. Pra këta jonë, ata mis dhe shok, pra që son të jemi dhe do të kalojmë qastet këndshme me ta. Si zakonisht, në da rrim shlirë, bojmë lafta, apo më rësh ka dzojmë do mesele, do. E kësha pyët bacin Halil, me që Halil Istrefi është nip i lapit. Edhe nga thot doj tonëve. Këtë lopin doj. Respekt shumë. Dite më lakutë. Epo, shkurë të emisht pak nga fletë pak për punën e juaj, për folklorin, për përgaditjet këtu me këta shumë dhe mese. Oshë knasi, jo vetëm që ushtroni, por edhe takohni, bisedoni për jetën, për muzikën, e kështu të tje. Pak, lopë. Ora, mas pare, doj du me thonë. Ba, shumë falim. Se fjalla doj është shumë e mëllë. Shumë e mëllë. Ju përshëndes juve dhe stafin e juve, televizionit Lapit, namën të grupit tim. Do të flasën dhe shokët. Po, ju përshëndes gjithë adhuruest e folklori ku do qenë në borë botën. Ju përshëndes kolegë tonë, gjitha na hija. Po, edhe mas shumë ti përshëndes Lapin. Falënderit. Se dhe jam një për ty ne edhe i kam doj. Ta më dytë me përshëndet edhe Drenicën, se jam dhonëri Drenicën. Edhe ma mirë, shumë mirë. Ta më dytë edhe Shalës, jam i Shalës. Farë, edhe ma forë. E unë dojën jam që përshkomi me tri kamë. Allah, përshë mirë, përshë. A, dhe ma unë tri në jetë i kam fortë. Shumë mirë. Ju i rritë njëra si një arë. Unë du me folë, du me folë paka shumë, në që du me zgatë shumë. Unë jam Halil Istrefi, fshatit Kovacit, Shalë Bajgors. Jam djali Sahitit. Sahit Kovacica. Shahir. Po, edhe baba në të kohë ishte Shahir. Ma shumë ti ka kënu për lapë, dhe më thoni përshëndes generatat e plakut, këtë lapër. Kushe kanë gjohë babën tam, për mes të emision i përshëndes gjithë. Se tishe një djali, një babët mirë ishë shumë problem. Po duke që da hapë me kësyrë ku përshëtë. E baba jam jo që po du, pak dhe me folë pak për ta, për biografi, po për biografi ti, për, e dinë. Dhe ma unë e tim, ma shumë e një në lopi se u që këmë posë të bërë. Se kërë kona e në lapë në shalë që më kënë heqë i lindën, apë këta. Gjithë ka posë fjallë të mira për lapë, e kam pritë mi, dhe me kënë, edhe kënë këngëtarë, edhe kënë hëmërës, edhe kënë i afert me pupë, edhe kënë i dashtën, ka litë i se në gjemë mirë, apë këta. Pa i ka vdek, shalë zhëtë e ka qënë gjenet, ku po flasë edhe për tonë, edhe që i dek po flasë, i përshëndes gjithë lopin, ne më të bërë temë. Për nërën dhe respektin që kam bu bostë tam, apo më tanë, juve nërë e rritë e rënohëshë për këtë emision, kërë emision është disa dhumë, apo më tanë, na këna jena më ledhë kështë pa pretest, që këtë grupë shale jemi, po mënohëm sa dhe pak me kultivu, kultivu të këmë, vizistujmë,
ku më shqiptuar, grupin i kena të mirë, mi të gjitha shësnia. Ashtu, po. O shësnia, dashnia, ka nga ato, të në që të vinë me rrënë. Po. Pjallë o fjallë në dhe Ismet. Shumë të ndërët Ismet, pa fjallë? Po. Unë jëmë Ismet Rashani, vijem në Nosmoni për Rashani, për Kongës më ka metë që ashtu. Punojmë me Halilin, me Sadikun, me jem një grupi mirë, jem më ratë parë që Qeqeko dhe Halili, jem shokë mirë. Shokë, ashtu. E, titulli tani vjen pamërësisht me konë dhe akademik, nëse, po, na jem si shokë, jem shumë të afrët me zveti, kem raporte shumë të mira. Juve, ju përshëndes në ratë parë juve televizionin Lapit, dhe këta pranishme të Halit Beranin veçanërisht, gjithë pranishme të dhe kolegun të unë Hasan Qiqin. Punojmë që 6 vite bashkë me Alilin, me këta, se jemi kronë në këpanda, si kërë që në ndavë, ke gjungër dhe para lufte, jemi kronë për ke 5 në për përëndime në për, pe që kemi orë kemi fillu ka pak të punojmë, po mënojmë me kultivu, sa do pak me mujtë me ru traditën edhe folklorin, kulturën tonë që kemë, edhe juve respekt veçantë që televizionit, edhe disa televizionit tjera, si përshamë të Mitrovica, Lapi, alje, që përmënoni me mund e me sakrificë me rujtë sa do pak folklorin. Edhe i përshëndesim të gjithë adhuruësit, kuda që janë rrëth rrotull, rruzëllit taksorë që e adhuruin folklorin. Shumë falemderit, kështë e knasi, pak shkurtimisht dhe e harrova Basin Hasan. Hasoni, Hasan. E përshëndesëm edhe Basin Hasan, që besoj gjatë këti programi, besoj që në kongës do të pritojsh, sigurisht po. Edhe cili është. Shumë falënderit, po. Edhe cili në kemë kolegu. E po, po, edhe ju dy që mos morëm ku, morë tira herë, po keni me në kru në kongës, e lofi mua, beti na, si zakonisht, pra kjo ishte hyrja filimi, edhe njëherë nga zemra i përshëndesht, nga një sale bukur këtu, shosot e mrekulueshme ku, afruhen mes e shokë, por folklorista nuk e lonë, as kanë me lonë folklorin me ra, kur. Dikush po thëtë, kur gjë e filë qyteliave, tela të qytelisë s'kanë mu harru kur, ves ka mu ngritë. Për fillim, neve, për na ketë që është na ka konë, për shohëm televizionet tona, se me politikë zbudzohë më morë, basi Hasan, thanë e vedhen, 2 milion e gjysë, e bëjshë më lafë me këta shokë, ka avim, me në gjithë 2 milion e 700 mjë euro, do të me hongër kaftjallë me pushu, taj me në gjithë, taj me hongër silë me pushu, taj dorë, tek mas dorë, këmero, taj të shqata 780.000. Pro, është knatësi që jemë këtu dhe njëre po njëtojmë këta që nga për cilën pra në përmes televizionit të Vëllopi, jemi këtu për eshini këtë lokal në shosatën pro artistët e folklorit Oda Shahira Mitrovic, të marin shembol tira qytete dhe komuna në Kosovë. Nuk ka rënë me i bo, i keni bo do shpijat kulturës, i keni bo lokale, i keni bo zyre, afariste, ndryshë, pse mus me bo në gjdo qytet, keni vena me bo një shosot, mi mbledh, artistët e ri, folkloristët dhe me po, si se kanë ta mis e shok të pra grupi Shola. Në ashtë atë e provave, zbesoj që s'ka komunë në Kosovë që si ka një lokal apo dy të thotë me për këto aktivitete, mësë me lonë më shua folklori. Dhe e plakut i këshim pa thonë, tha, që në ke lodhë babë me odë, dhe odë, dhe odë, dhe o loj, kur desu, tha, as odë, as zula, tha, po, o babë, thotë se lomë, që a bojmë, tha, është i mësonë, në me shumë, odë, a i kanë mush kështës, unë, edhe, te ku ke lofi, në në këtë farë, a mu lije që jem të jetue, pa që asanë, po thoni kanë vjetë 2-3 milion, ato që ajon vjetë ti, ato si ka po kërkush, e nese, që e këshim pasit i kongë, hajtë me detë që po honë bari, një e këtë e rëshitet një ori, apo një ori një erë, adi këtu, është një farë kongë e mirë, si kur e konga me sharkia, më e mirë, në ato shkollëve të mirë, burin budalë, adi e rajo, ka e farë lezeti, funin e mirë. Një hajtë shkonë me vjetë, e vjetë tosh një pare. Ja ufshin me bicikl, i malit, e lëshohen, vua, vua, e në zonë, e lidhin. A i mëshef porët, i mëshef diko dhe s'kallëzat. Thotë gjukatë që i thotë, vëzët një, thotë po të përbej, thotë shko këthej porët, bina i këtu, thotë se pos një 6 mujë kje me najtë në burë. Thotë johë e burë i gjukatë, thotë po me pa deshtë,
Mos me vjetë dhe të isha hin kredit, dhe të kësha lopë e shpim, shto të dënëm sa duesh apore të ime në këtë zjetë. Kështu si edhe këto e në avullue, e pojnijim, sot po thonë në pas, në pas i binaj se pak ju dënojnë, ati, e në këtë shpirin nga, sa spritëm. E na, pianisum, përnojmë, ka dy kongë, ta në edhe bojmë la fërnë, diri shumë, respekt shumë. Hajdi shumë la për hajrë. Thank you.
Njoftoj me jemi në Mitrovic, pra në emisionin Oda Lapit me Mr. Gonim të Shahirët në Shosatën PTK e artistat e folklorit, pra Oda e Shahirave Mitrovic. Edhe njerë për dhe themi, bon edhe ju ka një vend. A një ljot, doj ju këni kaluë për shumë Oda. Manifestimet ndryshme fjallë nusë, ose kongë e kështu, sigurisht se këtë gjuë dhe më abdete të odave, a më nëshme nga tërgu diska pak në ndodhi që kështu pak të amel, e di? Paj, po e dojnë, po, sigurisht se të kujtuar, po. E shkon, gjepa onë,
shkon burrë grua, edhe të shkon rrugë, taj, nisi tha, burrë elçaj dikur, në ratë edhe, kër shkoj të një prëvec, ka, o matke tha, mi këtyja ja. Pa. Tha e ra e ron uj. Qash? Ta është para grua e pla, ples një e gërdi. Pa. Apo den? Pa. Ta veloj të njërë e tha, tha pësën tri, pësën ples një. Tha e mjerë anë që këmë shukuhën me ty, tha, den? Edhe o. Allah tha plaku zjedërzi se pas në alë shua, tha Allah. Kë barzanohet i jo, ne, për të ndaj, une, ne mënd grupit, pa, pa. Edhe gjithë shkofit, une i falenderoj, ka jem kohë, ka e në kohën, gjithë kohën, ku këna hongër, këna pi, dhe më në shpije jona. I falenderoj gjithë, nuk mu i me do me na hi, këtu ma mire, une, e të se e kam fillim, apo këta. Une shal, nip, lape, dhondër, drenice, prej ardhën e kam pej, pej deqani, pej shni që ty bën gudzojnë, po të kanë dhejtë si gjithë gudzojnë, dhëtë me ne që shumë, na i hajgarë, diska, dhe më honë, ke njëjtë. Po, po du me ta lidhë pak, ke pa honë gruja, tha të njeri po këna pula, tha qa thënë desh, tha ja teja o. A përden, zëtë e shpisë. Po lojë, thaj t'i grua, tha është teso. Tha ke mërnu një qitë vjetë, pëse tha këtë zëtë shpisë ka hecë. Të du me të lidhë të pare, të të po. A përden, të s'ka zëtë shpisë. Se... E, në plak e kipa thonë, plak e zëtë shpirtë. Në me asë marëm i thonë grua shpirtë, a që aty shpirti maj madhi. E se, të unë e mu s'ka, po thonë për ta se i kanë. Edhe shpirt, edhe vjen një plak, hin ka dole, hin aty me mjekërt bord. Thot, hajde, ja që ullu në bord, thot, dyru në gjë. Thot, valohi s'kom ku, thot, jë morë me ta morë shpirtin. Thot, qatje të shup atë është, thot, dhe do pula me dhe, thot, ja, ja, ato le, thot, po ty, a shumë Gjebrahili, ka po mërësh, te une ka ka përqy Gjebrahili grove, e më ka morë që ofse, kur dvje pula, me matë porën, ka me më zërë. E, në ndurë, Gjebrahili, ja, me daj tjesë, në të, këtë shumë më nusë. E, doj, para disa viteve, kam thonë, socializëm, thëshin, tu ka i bjesë ati që e punën. Po. Anë këtë demokracinë tonë, që ati që e rrethën, ja po aftarin, le të gëzën. Ka so, kushtën, s'po vetë kur kush. E pomë, edhe në hafta, s'po folim, njërë të mërzi, që nga që tu jem, që ta jem, që po shumë, po flasëm, ku i s'po janë gjesëm, po. Kanë thonë, për do shpjanika, se veta kolegun tim, tha morë, po i harrojnë atë në këto, ti tu i ti kom, po i harrojnë, kretë në dhitë. 70 i kom, po, pasha zotë, ndaj, pasha, thonë runa zotë nga diso shqiptar patriot, e ndershëm, se bon ju zgatë shumë kjo liri edhe vatonin me gjithë atë dhe kanë menasit. E menasit në Serbien ku shumë li, nëse për Macedonia, a ne me dalë Greci. Ishala nuk ju zgatë shumë daj, pasha zotin, lesi e naftu. Dhe me ta kalë gjunë një mesele për gjithë daj, dhe me ta lidhë me gjithë ta. Ishin konë, tha, dy vlasni. Po malë nuk shimë posë shumë, ta këshimë posë një ljupë, një arganë dhe një mullë. Qëto tri janë, po? Edhe, thëtë, vloj malë, ti të vukërë, të dëna më da, vloj. Thëtë, qyshtë, thëtë, për të kaldoj, thëtë, ti mere ljupën, thëtë, për njështë e pikri, ti të vukërët. Po, u për marë. Unë për marë, anë i për gjinë. Thëtë, ti mere, thëtë, trupin e mullë, që në dekët. Ai tha kollë të këllu apo ne milke merr këtë tomnin kodjë. Tu mo ti. Mu Allah u peçi ai merr këtë mua, ti ruaj këtë tomnin. Ai mleke në atë këtë plot. Ëh. Edhe sa të jetë njëon atë. Po të komni në dorë, po ty sa çishte thot. Ka ke dorë keq. Po po mësonë më skallza. Ato. Të kur të mjela lup, po të sill lup diku tat. E merr vesh ai. Tha dhe merr sa kitë shko me premullën. Tha dhe në saba merr jargonishin në lug nuj. Çështë. Edhe që bënë kënë sabat për me ljupë, në tha këtë përqet ljupë, diku e të vedin gjithë, bëmë, ja të erdi ta unë e koha që kam pësu diku. Ja rgonin ljupë në ujë, për mërë sa këtisim e prejë, tha që bënë vlo, tha, tha për trupë është jemi vlo. Tha ja vlo, tha këmë do kështë, të dhe në më do në rështë, qështë, tha, to më linë të në sabat unë në këshamë. Se ashtu? Me argan, tha, dhe në më mblu bashkë, a që të parën një nëna, për momentin, që është aliti, dika këtë plët, na jena që të parën, që jena do keqë. Keqë me do. Se jem, nuk jem në rrugë të zotit. E kërë vim që dytën, e shala vim,
Po ma mërmene si që jesë mërë. Valaj, une nuk mojë imet. Se qam ka thonë bobë, bobë, gjyshit që të jam. Apo këtan? Se kështë po vetë në unë, tha, po na morë, tha, tha morë pas, tha, a e luja, tha, apo e më më prashi, tha, o ju, pse, tha, lo e rajnë atë gata, ku përdi pa e nërë, tha, pa, lo e si mas jore i përdi. Edhe këto, për fillimi unë i skeqë. Gjashtë të Edhe një dhe me kaldu me këto, pa, pa, qështë, pa, pa. So ne flasë, qështë në për të bime, në për roda, ka pak flasë, qështë, po, një me, me provoku dika. Ja, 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 I shikon, tha, qeli, zhugon edhe qyri. Me nërmahon, bili qëki më rame. Tha, qeli të kryshin qelet. Apo dhe, po mu kru, tha, vi ke marrë. Ta ka mu ablevo, pa një plese, vërde, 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 kur të në gjest, tha, u shliru. Po, kë që ke zhugën? Po, qysh. Tha, la, muni me tanë, tha, baba. Tha, kur të vesh, u shliru. A ti tre, ta, ishë shin hund, me nërmë para juve. Tha, la, e dha, është i pliset. Tha, ashtimi të honë. E kryetë. E që kjo të reta, për menim të më është për shtë partit që i kemë na. Ba, lojës në bo në rahat, asë që kjo, asë që kjo, asë që kjo. Unë e shë që është dojë. Që është dojë. Falë deri shumë. Ska për se dojë. Pukë zofë shumë, zotë i ruetë, falë deri shumë, të dëzojmë edhe një kongë, ta na i kemë, po, me që sefë, me që sefë. Hajë një lodhë, ja fërti edhe ju. Shqipëria
Jemi t'bite nane Shqipe, ta vashkoj Shqipnin etnike. Jemi t'bite nane Shqipe, ta vashkoj Shqipnin etnike. Atë e kemë zanat, sa ba, e vesi na një lodhë, anë pa u që jo fortjetë, dhe na, anë o që ka njësë me punë. E kështë dojë, e vazhdojë më abetit. Po, po dojë, po të gjazit, vetë mirë që ka për zëvëtë. Ajde, që pa lëse na një. Dhe me ka lëzunë një fanë, në selje. I shuë,
Se të në herë dhojnë, të ashtë pleqë që kanë dhojnë, sa konë sanë me shpirt ka fulë. Qashtu kanë thonë. Qashtu, po. Ashtë janë për mes opinioni. Po, sigur. Po, bobe, bobe, gjështë, duhen që të kanë thonë. A po djetë zhikë që si ke zati? A? Ju, abo, sanë këmë e zhikë. Ishkënë quë, mini shkuja këtë lypë dhe dretë bubrejtët. Ma zullën qarë se mini në kapi kërgjofit. Dhe shkënë ja lypë dhe dretë bubrejtët, njama të kërfshien. Tha qështu, a ke po bubrejtë është i vugër, po. Kër e kapë kashtën bubrejtët, njëna duke të mërtek e kapë. Qa është gatë. Edhe veç bubrejtët i vetëmi është që i kashtë qehë mu plakë. Që i merë kratë. A ke po bubrejtë dhe bubrejtët mëlej që i kanë kratë. Ka qehë bubrejtë që mu plakë se i merë kratë. Edhe shkanë minin dhe do bubrejtë, sa qështu qështu më ma gjithë dhe drejtë haathët. Dejnë më të kërfshinë, lo, ma thate, e në bardhët baloj, dhe të të në të shalon, dhe të drejtë, dhe për ti, dhe je zullum qarë, minit. Dhe t'ja bre, dhe baloj, dhe nuk bandi. Dhe t'njëri shetë tukë, shetë gjohë, dhe djertesha, dhe me martu djarin, t'i shkën ja brenë, dhe normal. Po. Me mile, me ketë, me drejtë, me ketë, edhe jep. E, merë, hajtë, kur vjenë në mëtë, se nuk ja këthën drejtën. Edhe qohet e shko një lypë, mu vrejti. Kur shkona të të bira dhe delmin, dhe qa për nëndë, që ta drethë, që ta këmë, dhe baloj dhe tërë, dhe veç shkeli dhe të mytja. Aj, mu vrejti, vë në përmi. Këtë edhe anisht me kaj. Këtë edhe zatet e maqurin. Dhe qa ki që po ka, dhe qështu, qështu, dhe ta këmë, dhe drethë, dhe të smala, dhe të mes me mushë, të ka për përkome. Dhe të kalë gjëmkua. Edhe shkon të bira, tash, e thret mu vrejti, delmini, Mashori del këtë mund. Tho ta thashe që piktuhit, i del mashori për porën, ka dal. Tho pëse s'pja drithin të dhe pajtë. Tho që është mja u thë drithin o mashori, tho ta s'ka morë duhet që as kutën. A po den? Dhe këthet mashori mi surtu pëse s'ke marë, a i tha hinin bjerë. Tho, o mashori, tho. Po e loj, tho për me i danë, tho. Po e tha ku i e unë edhe atypen më një kërkash. Apo këta. Ta është këto ku du me ta lidhën edhe me politikë. Në kësha është, kësha është. Apo këta. Ne këna njësë luftën, ne dim kret, luftën ka pas viktima kret, Allah ishë për bledhë gjë. Amen. Apo këta. Ne në këmë bubërrecë, këna pas punë minimi. Kësha është. Të pabesë. Të ratarë. Shumë. Folëzotit u shtrisë tunë. Bubreca po s'ka nejt, rahat, s'kollë zëtë u shtrisë tonë, edhe e mashori për jashtë. Tu ma tjeta, shumë me dhe. Ashtë e më gabi, e? Edhe une do me lidhë, daj këto, një unë i shku me shkruat e hoza, thët, po ma hanë mitë, thët, drithin, kalamoqin e, thët, mësësën ty, me disa me bo. Cela, fritë ma, fritë dhe? Hoza nashta suvje mërzise, edhe o zëllor, adin, ka pun, ka pa gabi, me po mirë, hoza e shku një mesëm. Se vetë në hëzën thasa o zgotë Bajrami, thasa o zgotë i në mëllësinat. Ta shumë mëllësina ko pa nërë. Edhe ja shkru hëzëa i fryna aty letër dhe tyre zëtëni. Thëtë në hamarë, thëtë qëtine që të gjesë me edhe në tjetërën derë të koshit, thëtë edhe kësmet, thëtë minimusin. E këthehet kërë dhe i herë. E vetë të hëzëa, metë në e zemë. Thot edhe kaj maqërë, merë jau e lejnë derë atë, që dhe ati maqërëri. E me prunat do maqërat në dhej për jashtin, pasha mizën në palu e bishtin këta që edhe që kanë hongër kanë me vjellë, se e që kanë morë. E zëti që një kanë abo lavdaj koza. Tërë të të rrinë edhe, ishën konë dy vetë e me të shënë tukën. I tha një unë, tha përna morë, tha morë pash, tha e banë, tha në hamorë të zëtit. Pa. Ajtë etër përna morë, tha morë pash, e banë, tha s'ka qare. S'ka qare dy. Po, aj që s'ka qare, thaj e prashiti, qiti, pleva, diti, jaboni. Kënë hamarë zotit, nejti. Ta shë dhe që këpu pëllë. U qërru, shurru, për rinë hamarë zotit. Po më dupët. Janë të nejtë hamarë zotit. Pa ja bo i zmetit, kur gjofi nuk bo. Isha, tha baba, dhe isha në bare, të prit autobusit, sa kone kërën shku. Pa. E plët të prit ato dhe një hëzë ato, për thë, sa e ta e mirë, tha mirë atë zonë. E mi gjaj madhi shkon smut në atë ku, ki posë të brejtën në komë, a për den? E thëtë që shë kajtazët të valojë, thë nuk o mirë, thëtë selonë bënë, thëtë kajtazët të vini ditët e këqyri a shënë u shikomën. U gja, a për den? Edhe ta shëta pëllëtën, u gja, ta diti me shënë u shkomën, thëtë po, e. Këm posë babën
edhe shajer dhe kon. Dhe e më rëhujtë. Dhe shkon tha një zhenë ka tënë, tha e pon thmije të lomë ma. Tha i nonë, tha po vi hujtë. Tha duer dhe e më rëhujtë, tha. Sere vjen këtë, tha hanë dikan, tha hanë shkryt tatë. Apo dhe? Ta shi thët baba ti, hujtë. Ti po ki qef më orë të vlovi jam, me dek vlovi jam, apo këtan? Po, me shkota me do dhe. Dhe me ho mje lanë, gjeno dhe mi shumë dhe, ata sajta përshata e patë, ava loj, me përshata. Që këtë mjek nuk, ata. Tha dhe hlago gjeno ava loj, përshata ta e patë. Ja, ishin kënë rëgë gjemati, në gjami me kundra, dhe, se mu e sarë, në shkyën kundra, që kënë para gjami në rëj, kaj pare, dhe, mira. Edhe rëgë gjemati më rëj, dy vetë, tu rëj, për kundra, jamja, jamja, shkojnë i thonë, hoshë, gjemati dënë më të mytë, të tadi se dënë, të qure, hinu nërmjetë, dhe të një për ju thëmë, dhe të në namazin ja foli, dhe të e shëmonu me da, po për që aje, dhe të në mytë, që shkoj me i la, e valla, që ata ke nërë, e kasë, e bo shajnë da i falinderi shumë, bashkë me ju shumë. E, zotë ju rujtë, o ndërru, falinderi shumë, kem të bo laf, pro, na pëngojmë edhe një dy konga dhe njëherë për njëftojmë ta si na përcilin, jemi në shosatën ku edhe atje po shifet sigurisht, sa te përmenëm, respekt shumë edhe njëherë edhe pe juve, falënderit shumë, na për i dëgjojmë edhe dy kongë edhe i kemë edhe një dy rapsot, sigurisht po edhe në rastin edhe këtyne dyve, na i kënojnë edhe këta dy kongë. Falënderit shumë. Roy, dear, Roy, who never could have said that.
Kosovë me zjarë. Dimë një qakë e zojmë një eme, sa të jetë një të mera, jemë shqiptar ku të përnda, dimë pa bukra po në vi, për Kosovë e për Shqipëri. Ne ta di kur shkon e rakon, ne dalë gjarin e ne dalë qakon, nuk do zohe pa dalë fare, nuk të shpia qirin e kare. Thank you.
Autoservis Mercedes-Benz, Teregja. Te ne mund t'i gjeni të gjitha modelet e veturave Mercedes-Benz si dhe pajisje pjesë originale nga Gjermania. Diagnostifikim, servisim, riparim, garancion për të gjitha shërbimet tona. Ekspert me përvojë shumë vjeçare evropiane, klientët i pajisim me veturë gjatë kohës së servisimit. Autopartje 24 orë brenda dhe jashtë vendit. Që defektet mos t'ju befasojnë. Kujdeset Autoservis Mercedes-Benz Teregja Podujev. Pasi dëgjum ta folkloristat të mrekullueshëm, ne e përfunduam pjesën e parë. Në pjesën e fundit kemi një zotëri këtu, Hasan Qicin, i cili do të na i këndoj dy kongë bashkë për dëshirën tonë, juajën dhe gjithë ekipit që jem këtu, sigurisht edhe shikuesve që e përcillin. Përshëndetje, Pasi Hasan, mirë se ke orë, falënderit shumë. Jo, mirë se keni orë të Mitrovicë. Mirë se u gjejmë, falënderit, me knasi do t'i dëgjojmë dy kongë. Po, pa tjetër, me sartë. Veshurna. Pa de bir me katona
tebe. Oj, madre, ti se voli, no ne na tebe je, gdje najzor gade, no ne fiše. Ajde, vlasti, solna. Oj, na meni je kebe, pa li do nije pijes, moš meni koji jova kete hrije. Oj, kemba to ne moš meni koji hrije, ja šaj ogen se fete ne pije. No, don't you bother. You can't go in here. Tilom mjeze, tilom mor, mos me vrojna, mos me vzhoj, doko zhosna ka një mor, tashin vjetna ka në rëvnu, osna ka në lune me përpajluve. Come hoy, e da drizi tu pranoi, me kjo fjole pëj thëm që thuj, moj shë dreme moj për kërkoj, moj shë bajnari gati hoj, o se si dhime shmo kërkoj. O, atë kërkë në hobi, atë! Tash me mënoj ljoni me kujtun, o jem koni ku jena shkun, o pan loj kemi përparu, shtetin tu e ne kem dërtun, vlozë
не дожі, калі хто, каде ж окуні пальші крон, каде ж окуні пальші жі, ой, май шуми зі не задмі, ой, каної є тені пелірі. Росинон, шум є тіме висім конь, ти па бобі весьминон, є на шкіп перекатерон, ти кож фронт, ти кож жерман, на мерік не ти збостань, та жім ритім потаман, ми до сади на трози тонь, ось ой на шкіл мокуш ми Зесе куяй кенай каршим, семе школи си метрини, кер куй дурен зяк естрим, ескер куй нас юке фоль, екер уйд висен контор. Но се кенай ек, епни синове борде. Ох, нов зефмор. Баш не його зефмор. Баш не його зефмор. Там леба. Там леба. Є на князь. Зоди в нас. А сам цісі про найкендой дюком до Букора, баш ми шов всі напор. У некам на сінце іша, некат на сонте ми його фандири шов. Фандири то за його. Елепи його. Еве, нігарі прошим десу, ми кема да дошух, де до спонзори кем пак пай фермента на юв'є мерзія. Де спонзорю капачує. Е кем автосервіс інтеліку, дритону, на автолакер те Акія, невромедікен, буяр Яшорен, барнаторен, Гентіона де Льони Фарм, мазістер і фармаціст, кемні Башот, екре Башот, неде не міштори те Альбіні Авдюлія Купен. Про ктайон, аташук, тусилет і кем спонзор те емісіонит. Мост харуєм, е прошендесу маленімі, книшок тімін Фарук Герзалів, хто на Митровіці, ціліош те касені спортист, їм реку лушом, боксер, іш, ма пари трепсе, за те та шо ж не робасеп се ідіофту на Косово. Респект шума, де нєрі прошендес та міс, де шок, що ішим баш меневе, хто про прошендесом Галін і Стрефін, про групі Шоля, Ісмет Рашонин, Садик Фаздів, Фаек Латифін, про Шахірат нга Митровіца. Еде месін тобом про іште Галін Беронич, прошендесом шум, Besim Beken, gjithashtu besim falimderit për prezencën që ishe këtu, Blerim Beholin, shokum tim dhe Gzim Alushin, me që së shtu, por një përshëndetje e nga shkon për te. Ky ishte edhe programi i cili po afrohet ka funin edhe në emër të televizionit RTV, vizionin në podjov të Lopi, pra e kem ka një minjohje të vogël sa një minjohje ashtu mënyrë simbolike, mjën da këty në shrugve dhe mesve. E kësha lutë Shahirin që të vjen të amërë, pra një mërë njohë e është e Halim i Strefit, mirë po kjo është e grupit, në emër të grupit, po. Falënderit edhe një shumë. Edhe një bra, në emër të pejusë. Pa fjole, se s'vole hisë, sa da fjole vesë me kongë, po. Më rëndësi është më kultivuë folklore, edhe me mojë folklorin, që është nga kohë i jesë i rapsat. Shumë falënderit, po, është edhe të po. Paka shumë një farë mënyrë o zbej po i, ose se dhe ma tepër është të ngritë se krejtë rinia, ta shko shumë rinisjen
të angazhuam folklor. Për pare këna pas disa grupe që i kanë zhuf krejtë Kosovë Angista, a sëtë së mund të me nëmru sa këntarë. Sigurisht. Besoj se me njohen, po me njohen do t'ja dojmë në emër të televizionit, pra, këti grupi, kësa e shosate, shumë falimderit edhe njëherë, gëzim e knasi. Turit njëra doj, falimderit dhe të juve. Respekt kjo është në emër të gjithë. Falimderit edhe në grupit, i përshëndes gjithë lopin. Faleminderit. Gjithë lopin dhe gjithë teleshikuesht ku do që janë në borë butën. Përsa zërësht edhe kolegët i përshëndes në emër të grupit, ju falimderit që keni marë rrugë, keni orë. Ndërës ofshe. Jena më numra në mundësive, po jemi prapë. Sigurisht e prapë. Edhe kolegën tonë, respekt për Halit Beronin me që janë dojmë në emën televizionit tonë, pra sigurisht se ju do t'ja dërzoni Halit për të njohi. Pra, falimderi shumë. Pra, edhe ne, edhe unë në emën grupit. Po, falimderit, po. Shalja, në emën timin personal, ju uroj gjitha mirat edhe sukseset gjitha sferat e jetës juve Radio Televizionit Lapit. Shumë falimderit. I shalla nuk kanë të ndalur sukseset e juve. Amen. I përshëndesim të gjitha adhuruesit tonë edhe shikuesit edhe ndëgjuesit të folklorit. Shumë falimderit, ishte knasi edhe për ne edhe për televizionin që ishum këtu në mesin e juve, pra. Bosh, shumë falimderit u gëzofshëm, zotë në bëgushëm të gjithë, por ti në arknosë edhe zile dy kongë. Ne sigurisht se pas dy java, po tri do t'jemi prapë në këtë vend këtu, kësë me ta që është rëmna. Jene të mërësa orë, kur doni? Ju përshëndesim për zëmërësisht, pra këtu është edhe funi i emisionit të Odalapit në Mr. Gone në Mitrovis, respekt shëndet dhe sigurisht shësim të kanë shumë shifemi, javën ashme, po të njetën kohë.